Pronari një bar kafeje në katin e parë të pallatit 6 katësh që u dëmtuan ndjeshëm në Durrës, është prangosur nga policia. Ai dyshohet se për shkak të punimeve që ka kryer në barin e tij, mund të ketë ndikuar në strukturën e pallatit, dy katet e para të të cilit janë ende të zhytura nën tokë. Pronari pritet të jap shpjegime lidhur me punimet e kryera, ndërkohë që sipas burimeve ai mund të arrestohet nga policia. Pallati 6 katësh në Durrës është shkatëruar dhe tashmë është bërë i pabanueshëm, pasi dy katet e tij të para u shembën plotësisht.